ndihmon forcat e rendit por humb jetën nga plumbat e kriminalëve. Policia e Vlorës përballet çdo ditë me 10 kriminal dhe prishje të ndryshme të rendit. Kalimi i paligjshëm i kufirit, prostitucion, vrasje, plagosja apo rrëmbime, ngjarje të tilla me të cilët policia e Vlorës përballet çdo ditë. Por një ngjarje paksa e veçantë ka ndodhur në Vlorë më 27 tetor të vitit të kaluar. Në urën e Mifolit, policia në postbloku aty gjendën në zjarrin e armëve të disa njerëzve të maskuar. Të ndodhur mes plumbave, policët janë mbrojtur duke qelluar po me armë. Por pas një shkëmbimi të shkurtër zjarrit, dy njerëz të maskuar largohen me makinën e tyre. Të ndodhur pa makinë dhe duke dashur ta kryejnë detyrën e tyre deri në fund, policët i luten të parit që kalon aty me makinë që të vihet në shërbim të operacionit të tyre. Olton Sulovari nga Elbasani, duke dashur të ndihmojë policët, pranon që me makinën e tij të vijnë në ndjekje të dy njerëzve me maska që qelluan mbi policët. Vijnë në ndjekje të tyre dhe u afrohen pikërisht pranë urës së Mifolit. Por pikërisht në këtë moment, vetëm 2-3 metra larg njëra tjetrës, një nga kriminalët del jashtë dritares dhe në ecje sipër qëllon me automatik në drejtim të makinës ku ndodheshin policët. Me breshorinë e parë, plumbat qëllojnë Olton Sulovarin, elbasanësin që pranoi të vijë në shërbim të policisë, duke mbetur i vdekur në vend. Gjithashtu plagosët dhe polici Godo Myrtaj që ndodhej në vendin e parë të pasagjerit si dhe një kalimtar i rastit. Pas kësaj dy kriminalët largohen duke lënë pas gjak dhe viktima në mes të rrugës. Por 3 muaj pas këtij krimi, policia e Vlorës të impenjuar në maksimum pasi kanë identifikuar autorët e tij. Pas një operacioni brillant, dje kanë vënë në pranga dy 20-vjeçarët Klodian Hyseni dhe Altin Hoxhallari nga Yzbërishi i Tiranës. Për forcat e rendit, kapja autorëve të këtij krimi ishte një impenjim profesional për më shumë moral, sepse viktima e tij ishte pikërisht një njeri që pranoi rrezikun duke vdekur në ndihmë të policisë.